një popull. Sot shënohet 72 vjetori i lindjes së Arbër Xhaferit. Ai është një ndër politikanët shqiptar më me influencë të kohës së tij në mbar hapësirat shqiptare. Lindi më 24 janar të vitit 1948 në Tetov. Aty mbaroi shkollimin fillor dhe të mesëm për të vijuar më pas arsimin e lartë në Beograd. Arbër Xhaferi filloi karrierën e tij si gazetar në gazetën Koha Ditore. Deri në vitin 1990 ka punuar në Radio Televizionin e Prishtinës si redaktor përgjegjës për programin kulturor. Mendimet e tij të thella dhe largpamëse do të zgjojnë kurreshjen e mirë a lexuesve. Nga viti 1993, Arbër Xhaferi i futet politikës, ku në vitin 1994 zgjidhet edhe lider i Partisë Demokratike Shqiptare. PDSH-ja i fitoi zgjedhjet parlamentare në vitin 98. Si lider qëndroi deri në vitin 2007, ku u pasua nga lideri aktual i PDSH-s Mendu Thaçi. Ai ishte edhe deputet në Parlamentin e Maqedonisë gjatë kësaj periudhe të qeverisjes. Arbër Xhaferi ndëroi jetën më 15 gusht 2012, rreth orës 16, si pasojë e hemoragjisë cerebrale të pasur një javë më parë. Veprat e tij tani më janë të përmbledhura në 5 vëllime me mbi 2000 faqe, në të cilat flet për shtetin, kombin, kauzën shqiptare në Maqedoni, marrëdhëniet shqiptaro-serbe dhe çështja e Kosovës. Xhaferi njihet gjithashtu edhe si autori disa shprehjeve të fuqishme që sot i gjejmë nëpër status e Facebook-u, por ende të pakuptuara në thelb nga ana jonë. Me që jetojmë në një botë kohë të ndërveprimit të kulturave kombëtare, duhet konstatuar se shqiptarëve u mungon kryesorja, propaganda kombëtare në planin ndërkombëtar. Në historinë politike shqiptare nuk ekziston të paktën një broshurë propagandistike drejtuar kundër popujve të tjerë. Nuk thuhet më se çdo musliman është terrorist, por çdo terrorist është musliman. Faktori ndërkombëtar me vonesë do ta kuptoi gabimin kur lejoi që luftrat në hapësirat jugoslave të përfundojnë pa emërimin e fajtorit. Gjua standarde duke mbrojtur vetveten, mbron dhe kombin. Lojaliteti ndaj kombit është më i madh se ndaj shtetit. Një popull shndrohet në komb kur patriotizmi nuk është më çështje individuale, por çështje institucionale. Arbër Xhaferi do të mbahet mend si një nga mendimtarët që diti të lexojë sakt filxhanin e fatit të shqiptarëve. Ai u dha kahjen e duhur proceseve në mbar shoqërinë shqiptare. Vepronte lokalisht, por duke menduar gjithmonë mbar kombëtarisht. E ajo që atë do e bëj të pavdekshëm, mbase nuk janë vendimarrjet politike, të cilat gjithashtu nuk mungojnë, por mendësia e tij, e një filozofi që gjithmonë shihte më qartë e më larg se thuajse të gjithë politikanët e tjerë shqiptar. Arbër Xhaferi ka qenë edhe njëri nga nënshkruesit e marrëveshjes së Ohrit. Përndër të veprimtarisë së tij kombëtare, autostrada Hani-Elezit-Prishtinë që lidh Shkupin me Prishtinën për dalën rrugën e kombit është emëruar Arbër Xhaferi.